Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin e Reas. Dhe unë nuk jam Rea, jam Ersi. Jam motra e ma dhe e Reas. Më pak fjallë, kë kanali është këthyre gjusëm ti me gjusëm të Reas. 30% e ka mund, 70% e ka Rea, këshu e kemi ndarë për vetë shkurtit. Sot do jetë një vlog, do jetë një ditë para Shën Valentinit, do atërgojmë pak se si do e kalojmë ne të gjitha. Edhe pjesë këtu lartë, dhe ju të regoj tani se si kanë ecur tulipanët, që kështu vazhdojmë. Shpresojmë që t'ju pëlqejnë, like, comment, subscribe, të gjitha gjërat e dini ju dhe zilen të tëra, që t'na ndihmoni që të rritemi si familje madhe. Dhe kjo është ecuria e tulipanave tanë. Ja ku janë, kanë dalë. Përveç kësaj vazos këtu që e kam bjell me një tulipan, këtu e kam bjell me ty se s'kisha ku i vija tjetër. Janë këtu të rafti. Ishala nxjerrin lule, se në fillim ishim kështu, që ishala nxjerrin gjethe, tash jemi ishala nxjerrin lule. Ja çfarë blem, morëm kërpudha, speca, 2800 kg specës më shumë se mishit, pomodorini, ullinj, burrata, kolla që i piva pak se më aneksi, Snickers, edhe, bëpës të dysh. Dhe këto janë të gjitha gjërat që morëm, që do t'ja hedhim picës, prosciutëri, salam pikant, që ne kemi shumë qef, djath, është na i verdi, nuk e kam fiksuar e me. Guda me qese jeshile ishte. A, me qese jeshile, nuk e morëm me qese në verd. Një. Yeah. Okej, okay? Guda me qese jeshile është shumë i mirë, më i mirë se i kuqi. Tu kemi pastaj spek, edhe prosciutë pule. Edhe këto gjërat këtu që është si va të regojmë duket. E me të gjitha këto do bëjmë një super ose sak tre pizza, super të mira. Drops on the floor alongside my spear. My knees are drenched in the blood I spill just to get in. When I look around personi, ja Tajvani. Ua, që i vdoti! A, za vdot! Vazhdojnë të bjerë një super bor! Nuk e dim da të mbaj nese! Që vëne? A, za bukur! Që sa shumë po bje! Êshtë bor, njerës, është bor! Tani erdha në shtëpi dhe dua t'ju tregoj këtë dhuratën që pash që ja kishin sjellë Reas. Shi sa e bukur, më ngjan si ëmbëlsirë. Reas, kush e solli? Do lej emrin aty poshtë. Do ta lej tak, ja dhe kartolina që i kishe shkruar. Është na Kalisto. Shumë faleminderit, mendoj se është e bërë me argjin edhe lyer kështu. Sa bukur për bijutja. Se të unasa që bleu Rea më hynde mua në qefshi për i vura, me kishtat e misal qiqe për i vura. Ja, ka bë atmosferë Rea, se ka bë foto
për Insta. Dhe ju tregoj edhe një çantë që i ka ardhur që është super fare. Rejt me. Injorojni librat e Reas atje. Rea fort për çantën. Kjo është çanta që më erdhi, në fakt në unë kam punuar edhe më përpara me këtë vajzën që i ka duart e arta dhe bën çantat më të bukura në Tiranë. Kam pasur një çantë me Haruçi, por ju kam thënë që më është djegur kur erse të jutoj banja, tualeti. Edhe e ka punuar super bukur brënda, duket sikur e kemi marrë te Bershka, sepse aty e kam parë. Në fakt nuk i kam parë në këtë material, por kanë qenë disa rozë kështu që kam marrë derë si një, si ky stil, edhe domethënë është e punuar super bukur, ngjan sikur e ke bler fiks në ndonjë firmë ndërkombëtare. Ja siç mund ta vini re, kemi vendosur për të folin. Bravo, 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 nuk e prisja kaq të bukur. Me zinxhir. Dhe mund të vendaset shuash si këto vintage që vendaset tek krau. Me zi po presi ta vesh. Shumë faleminderit. Dua t'ju tregoj impresionin e parë të Harus më bërë. Haru, që është kjo nuk gje? Që është kjo nuk gje? Shiveni se doli për jo është Haru, që që po ndodh? Që po ndodh nuk gje? Ti që po ju thoja, ora është 12 e natës. 12 e gjys gati, shisa dit që është që nuk ka drita shumë të lagja përveç kësaj që ga e madhe kjo më duket. Dhe shifeni, jo dhe Reja që ka dalë në borë, se unë nuk mund të dalë në qadra. Ua, sa dita. Shifeni, ka bëdhe zëmra për të gjithë ju të deshëruar, gëzuar Galentine Day and Valentine Day. Ua, sa shumë karen, kemi prishe dhe karantinimin, kemi dalë nga shpia, lockdownin. Do për thënë, lagja jonë është kjo, kjo. S'ka kanë robi, me të përderja. Ja. Shifin. Ua, sa karen, shikëtëni. Ua, sa bukur. Mos arroni like, subscribe dhe comment të reja. Budalo do kalon njerëzit nesër. Në kazan. Ja, qa përni me më të prishe dhe shi. Love story. Vlog më qeshem. Valentine Day. Gjithë Tirana sot është zbardhur dhe... Okej, edhe në foli qa në fakt ishte rëmbar dhe në fakt është ora 10 e ca dhe ka shkrir pak. Ja do dalë tani një vrap. Edhe ja dollëm. Edhe pse është vonë. Dhe përde është vonë, ora 11. Ska vajtë akoma. Vendosë edhe këtë çantën që më sallën. Edhe kështu. E me bolë, ojë si bolë ta njësë, jemi zu regulova, kam një orë që të presë, aty do mbeshe me borë. Po bolë, moj bolë! Po zotë, saj nati kam këta njerës. Këta njerës ishin... Po që kam aparatin, kam telefonin edhe me borë, tani? Këta njerës i tja tjeshtë më tresaj 5 vitë me madhe. Dve një foto. Edhe jam. Shikoni si është bërë lagja jonë. Dhe Reja kemi ndërruar lagje totalisht, kemi ardhur këthe nga qytet studenti. Edhe po vëm të hajmë mëngjes. Këthe studenti? E këthe nga rruga Elbasanit, që të lëgjaj që kalon këthe? E këtë gjoja, e këtë palatë. Edhe po vëm të hajmë mëngjes.
Shumë e bukur. Falem se mirë. Treqim prapa të borën që rajë. Zërë se përse nga fara. Tani për nga pret. Ishim te... Te Sarafina. Sarafina kishim i Serafina. Ishte shumë e bukur, është mu për balë këti universitetit të gjuhet të huaj. Tu të KFC-ja. Ne u knashëm, ishe shumë bukur njerë, ja është frytëzojnë në maksimum. Bërra disa foto ju, prandaj vajte më shumë se e kishim parë në Instagram, edhe ishte vërtet shumë i bukur. Shumë mua këshillojmë. Dhe di e shë fikë se princeshka Maria rët ishën të galë shumë gjatë gjithë kohës. Po, dhe vishën e kishë shumë të bukur, të sjellë shumë, edhe të bukur ka për jërë. Po, si pati, shumë njerës të mirë, të gjithë, nuk të shikon të në njerë i këshu. Po, sepse ne kishim aparatin, telefonat, këshu edhe nuk në bizdisëm fare. Ishte me vërtej një eksperiencë shumë bukur. Yes, eksperiencë. Një mëngjes. Një mëngjes. Brunch, më saktë se vajtëm pak më vonë se mëngjesi. Shto? Dhe erdhëm tek vendi më i preferuar. Tek Tegu! Të blejmë gjëra. Ha! Pra ndaj të bere maskën ti, që të dalësh vetëm. Gjë këshu, gjëca thot sa e bukur ti thot, pa ndaj të bere maskën që të dalësh vetë e bukur. Edhe vetë ka fokusuar, mua jam e ma fokusat që. Gëzuar shë Valentini! Gëzuar! Do e fikim tashi se nuk lejojnë kamerat bënda. Pacim! Isha tek Tegu, hyra tek Parfoisi, morëm një dy gjera dhe goca që më tha mu, goca nuk lejojnë të filmohesh. Po i thash më the, po tha po, se mos po filmohen të se kësha aparatin në qafën, se mos po filmohen këshu. Thash më falë thash po, a më the nuk lejojnë, thash unë si jam fëmi, thash në shife. Edhe disa keq jam ndjera aty, ajo tu më trajtu mu, thoj ti. Doj ti sikur, ua sa një djenje që diqme. Më vurin në dyshim, më të tyrova me i tregu se që kisha në aparat. Nuk e di që a mendoni ju, për faktin që te Tegu, nuk lejojnë të filmoj shleqë, nuk lejojnë. Po me sa duke duhet të shkruajnë aty, mos mba një aparate me vete. Arëm të ftota. You gotta notice, hey. Shumë fëtot, qifeni mua mes komunës Parisit. Në ajo që qesën e morë një person tjetër. Dhe një qesë e mora unë. Kur paguan. U që që zëmëra bora në kokë. Gja të regoj në shpitë qëfar kam bler. Lam ca lekët e Tegu. Helini unë në gota të vdesim të ajtëm lekët. Në gjerë e me maske dhe me syze. Si morëm këto syze të sotë dhe këtë hudin. Si një pëshu në ajo në verë. Që hidët, së po mbjen, karkalec. Ja dhe una, Rria thot që ti prap jo veshur bukur, edhe po më shante. Ja. Tararara! Që nga me mirë mësi? Mirë më njësi. Sot kam dalë, se do kito marrë ca lek në bank, duke qënë se më vindë ca porosi online dhe nuk isha lek kish. Po i kita një dhe duke qënë se kanë thënë që sot është dita me ftohtë të vitit. Thash mos ta kalonim bashkë neve. Ja bora akoma në Tiran ka ngelur në ca vënde, nuk e shaj që ftohtë, ja. Nuk e shaj që ftohtë, nuk bëna e shumë tymë. Ka dal djeli, e tani po i kim të banka. Thash sot i bje gjatë i gjatë, ti ki këte nga ring centeri. Ti marrë lekët, të marrë një gjë për të ngrën. Reja është pak pa qef i dhe mbarë, po dhe me të shi po vazhdojmë. Patim! Ja t'ju tregoj dhe mëngjesin tim. Ka vezë të skuqur, avokado, domate, bacon dhe reja që fletë tranguj. Edhe tranguj. Hullinjë, më falni. Edhe kjo është mëngjesim, inspiruar nga lokali ku ishim dje.
Rea nuk donë të bukë, pa nda i s'poha. Pas një ore. Edhe unë tani doha më gjest. Këta e keni nga Rea. Kam bërë një tost me avokado dhe me bacon. Në fillim fare e s'pushim pak karotën. E ka vërdisim pak. Pas e grim karotën, pas e grim patate. E hodhëm të pa... e karotat që po shkushi e përgjim dhe grim karotën me pataten grim, e zoti masa kam ten kushim karotën me pataten ta një sato i hodhat dhe kungum preva ku bit një soj dhe kush pak bash të do mbuloj të tera perimet me uj i hodha uj të tera dhe perimeve dhe do i letë të zinjër sa të zbuten. Dhe ju fa kapakon edhe do i le të zinj. Pas i shifni që perimet janë zirë, që shekini copër e salmonit e ithni të tërë. E ithni të tërë dhe lini të zinj për 10 minuta, pas të do e përstrojmë galat. Normalisht që salmoni është i larë lëkurat të tëra. Edhe lini të zinj 10 minuta maksimumi. Kemi ishë salmonin e pastrova. Ja ku është. Trova të tërë në e hedhë prapë sa mund të me një dorë, mos e hedhë për jashtë. Pas i jithin salmonin, do bëtën ta hedhë unë të tërin, do jithin panën, edhe ka që dhe keni një super supë. Kjo është Rea në sotosfondo që dëgjon për pufën dhe diskutimin e Sindit me Juli, ne jemi me Juli, njepi Juli, Juli. Tani do i hedhim kësaj panën, që thash, do i jithin të tërë pakon e panës, dhe lëm 3-4 minuta sa të marrë një bal edhe keni supën gati. Se po filmoj vetë me një dorë, pandaj më falni në qëse nuk është maksimum i videos. Dhe kjo është supa. Është super e mirë. Mos e shifni shumë pami edhe arusi duket shumë e mirë. Sa po erdhi këtu poshtë kem të mia. Aruja konfirmon që është e mirë. Pa këshilloj sincerisht është ndër supat e mia të preferuara. Dhe ky ishte vlogu realizuar nga unë dhe nga Rea dhe me në make-upi pa hequr akoma, ora 12 e natës. Rea nesër ka provim, që kështu mund ta uroni. Kur ju ta shihni këtë video, Rea do jetë duke bërë provimin. Rea! Po, Rea mendoj se do ngelit e provimin, që kështu... Po qëtë nga Komuna Parisit rreth orës 11, mos rrini afër se nuk i dihet se si shpërthej Rea. Kjo ishte video e menduar, shpesim t'ju këtë pëlqyer, ju e dini, ju e një si pjesë e shpis ton tashmë, edhe timës dhe Reas, edhe Aruja, po Aruja nuk mendon shumë që kësho. Nuk po zjatë e mën, natën e mirë, ju puth, ju dua, të gjitha, mos arroni like, comment, subscribe, zile, të tëra gjërat që të nëndimonit e neve të rritemi në YouTube. Natën! Natën!